Për rastin e vdekjes së pacientit Vedat Ademi në spitalin e Kumanovës, Ministria e Shëndetësisë ka bërë shkresë zyrtare për heqjen e licencës së doktorit Zoran Gjeorgjevski dhe stafit medicinal, të cilët kanë qenë në turnin e 17 marsit, ku dyshohet që 32 vjeçi ndërroi jetë pas dhënies së terapisë së gabuar. Ministri Taravari në vizitë të spitalit të qytetit tha se edhe raportin e komisionit të posaçëm, të ngritur përmes Inspektoratit Shtetëror Sanitar Shëndetësor, e ka dorëzuar në prokurorinë e Kumanovës. Gjetjet i kemi komplet edhe prej mjekësisë ligjore, veç ka propozu Ministria e Shëndetësisë për të deri te oda e mjekëve për t'ja marrë licencën mjeku që ka pas, edhe personelit tjetër mjekësor, dhe lënda është dërguar në prokurori. E kemi bët shmos, do me thënë krejt çfarë është desh është bërë. Prej te drejtori ishte shkaku që të ndryshohet. Por drejtori sapo emëruar i këtij spitali nuk e ka suspenduar nga puna doktorin Zoran Gjeorgjevski. Ai thotë se pret çfarë do të bëhet me hetimin. Sasho Stoshkovski as për arsye morale nuk e ka bërë këtë, ndonse është hapur procedurë hetimore për doktorin dhe infermierën, që dyshohet se i kanë dhënë infuzion me analgetik, pa e shikuar librezën e pacientit që shkruan se ka qenë alergjik në analgetik. Stručните служби си работат от това, комисиите си работат, отколко дойде конечен извещ, ќе бидете известени. Дали е докторот Зоран Gjeorgjevski се уште на работа? Не можам да коментирам ништо, за да не пречам на истрагата и на стручните служби што работат. Вие сте организатор на ова установа. Дали за морални причини барам треба он да биде суспендиран додека се води постапката? Јас сум 10 дена тука, запознаен сум со случајот, чекам извештај од комисиите и ќе излеземе во јавност. Nga prokuroria e Kumanovës thonë se ende janë në pritje të raportit të autopsisë nga mjekësia ligjore. Ata për televizionin 21 thonë se hetimin janë duke e bërë edhe me dosjen mjekësore të pacientit të ndjerë për të parë gjendjen e tij shëndetësore ndër vite. Ndërkaq nëse vërtetohet se gabimi mjekësor i mori jetën 32 vjeçarit Vedat Ademi, doktori dhe stafi i turnit do të akuzohen për veprën penale, vepër e rënd kundër shëndetit të njerëzve, sipas nenit 217, ku është parapar burg deri në 10 vjet. Në komunikim me doktorin, ai tha se ja lë në dorë organeve të hetuesisë. Mësojmë se ai ka marrë një javë pushim nga puna.